Mbyllja e sportelave fizike të institucioneve që ofronin deri përpara 1 maj shërbime për qytetarët është ndruar në një sfidë për ta. Digitalizimi tashmë është një fakt që po i rrëmben aplikuesve çdo ditë para dhe kohë. Për avokatën Shqiponja Meta, përdorimi i portalit e-Albania për pajisje me dokumente të ndryshme është kthyer në një problem pasi ky kalim nuk është bërë në mënyrë graduale. Ajo shpjegon vështirësitë me të cilat përballen në përditshmëri qytetarët, të cilat nisin shpeshherë që nga shkarkimi i aplikacionit. Unë e shikoj si problem. Pse e shikoj si problem? E shikoj si problem se kjo nuk erdhi në mënyrë graduale, por edhe në mënyrë të menjëhershme, duke qenë gjithë përfshirëse, pra duke marrë përfshirë gjitha brezat. Ndërkohë që për kryer një shërbim online në portalin e Albania, duhet së paku të kesh një smartphone, duhet së paku të kesh të dhëna dhe dijeni se si mund të shkarkosh aplikacionin e duhur etj. Duhet të kesh pa tjetër të mbushur telefonin me megabajt në mënyrë që të kesh akses për të kryer këtë shërbim, pra tregon që kjo ka jo vetëm vështirësi, po dhe kosto shtesë për gjithë qytetarët. Për fatin e mirë ose të keq të zyrës time që ndodhet pranë shërbimeve të Institutit të Sigurimit Shoqërore të Degës Durrës, pra është një agjenci e Degës Durrës, po thuaj se çdo ditë rreth 10 ose 20 pensionistë janë të detyruar të përplasin në zyrën time, të cilët kërkojnë marrjen e këtij shërbimi. Marrjen e këtij shërbimi deri në aplikacionin për ta shkarkuar, për të regjistruar në Albania dhe pastaj për kryer shërbimet e tyre. Në rast se unë nuk do të rregoj atë pjesën e humanizmit, do ta kryej të shërbim me para, gjë e cila do rëndoj së tepër me xhepat e qytetarëve. Kostot të shtuara për qytetarët që nuk kanë rrugëzitje tjetër përveç se t'i drejtojnë njësive të ndryshme tregtare që mundësojnë këto shërbime kundrejt pagesës. Unë mendoj që nuk janë të përballueshme sepse në rast se deri para datës 1 maj këto shërbime kryeshin në sportelet prokace të çdo institucioni, tani janë të detyruar të trokasin në zyra të ndryshme, avokat, noter, apo dhe zyra të tjera edhe kancelari të thjeshta të cilat tashmë kryejnë të shërbimin kundrejt pagesës. Nga ana tjetër, jo çdo procedurë finalizohet me një aplikim të vetëm, çka do të thotë që përveç kostos, pjesa më e madhe e qytetarëve duhet të shpenzojnë edhe më shumë kohë për të pajisur me dokumentacionin e kërkuar. Paruar se ka dhe raste ku refuzohet kërkesa e bërë nga aplikuesi. Por juristen Meta është si të heqish aktorin nga skena. Jo çdo procedurë përfundon. Unë kam pasur disa raste që procedura jo vetëm ka zgjatur, por ka pasur goxha komplikacione. Pasi përgjigjet nuk janë të asaj natyre që t'jenë të gjitha të prera, pra ajo që ne kërkojmë, shërbimin që ne kërkojmë të marrim. Për posë kësaj, mund të them dhe faktin tjetër që për shumë për rastin tim, unë kryej një shërbim online, unë e kam 90% të punës të kryer, mos them 100%, po kjo ne po flasim për shumicën, pra po flasim për qytetarët dhe për moshat e ndryshme, sidomos moshat mbi 50 vjeç ose mbi 60 vjeç nuk aksesojnë dot kollaj të marrin shërbimet e duhura. Dhe kjo pa diskutim që është kosto dhe zvarritje, nëse deri dje shkonin dhe merrin shërbimin në sportelet e institucioneve përkatëse, tani janë të detyruar ta marrin në përdyer të tjera. Nëse deri para 1 majit ne shkonim në zyrat e gjendjes civile dhe merrim shërbimin kundrejt një vlere 50 lekë të rinj, tani do drejtohen në për avokat që marrim 50 lekë të rinj, apo noter apo të tjerë për një certifikat. Kjo tregon që ne përveç faktit që nuk e kemi lehtësuar, e kemi vështirësuar shërbimin e pjesës dërmuese të qytetarëve. Ka raste që refuzohet dhe zakonisht ne duke qenë se kemi kontakte të pasershme dhe bëjmë shkruajmë shërbime sidomos me Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, rast pas rasti ne kryejmë shërbimet e qytetarëve që na kërkohen, ka përgjigje të cilat nuk përputhen me realitetin. Për të shkaktu të të duhet që të marrësh akses pranë zyrës të cilin nga 1 maj ti përsëri nuk e ke dhe dyert janë të mbyllura. Pra ka gjëra që duhen sqaruar. Në një farë mënyrë për ta thënë shkurt ose ndryshe, është hequr aktori nga skena. Pra unë duhet të shkoj, duhet të ankohem, duhet të flas sy më sy me nëmpunësin e AŠK-s, të Gjyqësisë Civile apo kudo që unë do kryej një shërbim online. Në zyrën e punës dhe kudo, njerëz përplasen dyerve dhe nuk gjejnë dot zgjidhje, aq kollaj sa është menduar. Kjo nuk është gjë e keqe, por unë mendoj që krahas shërbimit online duhet të kishte një shërbim më të reduktuar, por që të ishte të merrte akses dhe drejt për drejt në zyrat përkatëse. Në këto kushte, mbyllja e sporteleve fizike të institucioneve që ofronin këto shërbime
në mënyrë të menjëhershme, rezulton një hap i nxituar që çdo ditë po penalizon qytetarët. Nuk mund të mbylleshin në mënyrë të menjëhershme, duhet të kryen në mënyrë graduale.